Analisti amerikan i politikës së jashtme Eduard Josef ka reaguar ashpër, siç thotë ai ndaj mbështetjes dhe butësisë që po tregohet ndaj presidentit të serb Aleksandar Vučić nga ndërkombëtarët. Sipas tij, dhënia e asociacionit të për serbët të Kosovës pa avancimin e njohjes së Kosovës nga serbët dhe nga aleanca e plotë e NATO-s është një propozim zor i arritur. Zyrtarët amerikanë mbështesin autonominë serbe sigurt të shenjtë për mbylljen e çështjes së Kosovës. Në realitet, dhënia e asociacionit për serbët të Kosovës pa avancimin e njohjes së Kosovës nga serbët dhe nga aleanca e plotë e NATO-s është një propozim pothuajse i paarritshëm, ka shkruar analisti në Twitter. Reagimi i tij vjen pas një teksti të publikuar ku thuhet se Amerika po krijon krizë në Kosovë. Nëse dikush mund të kuptoj përplasjen e shëmtuar dhe të panevojshme, ai është Volodymyr Zelensky. Krijoni presidentit Ukrainës ju rap rusëve etnik autonomi dhe Zelensky do të bëjë më një herë tre pyetje. A do të pranojnë rusi folësit të jetojnë në Ukrainë, jo në Rusi? A do të njohë Rusia suverenitetin dhe integritetin territorial të Ukrainës? Dhe a do të na lejojnë përfundimisht të dhënë autonomi standardsimit në NATO? Thuhet në hyrjen e këtij teksti. Gjykata e Vlorës vendosi masën e sigurisë arrest me burg për Theodori Mërkurin, 60-vjeçarin që plagosi me thik në qafë efektivin e policisë, Redinca Ushaj. Ky fundi ndërhyu për të parandaluar një konflikt mes disa personave në kohën kur ishte jashtë shërbimit, por mbeti i plagosur rënd. Gjarja u shënua rreth orës 23 të mbrëmjes së 15 gushtit, tek thesa e fshatit Pilur në Imar. Efektivi i policisë Redinca Ushaj me detyrë inspektori policisë së zonës Lukov ishte duke kaluar në rrugë, kur konstatoi se disa persona ishin përfshirë në një konflikt. Gjatë përpjekjes për të parandaluar për shkallëzimin e vërtetshëm të konfliktit, shtetasi Theodori Mërkuri, nga fshati Pilur, e goditi atë me thik në pjesën e qafës, ku përpasoi 28-vjeçari mbeti i plagosur rënd dhe u dërguar me urgjencë në spital. 60-vjeçari Theodori Mërkuri u largua me shpejtësi nga vendi i ngjarjes, por u kap pas 8 orësh nga shërbimet e policisë, në një ambient të ish repartit ushtarak në fshatin Pilur, aty ku ishte fshehur për t'u shmangur arrestimit. Ndaj tij rëndon vepra penale, vrasja e punonjësve të policisë së shtetit, mbetur në tentativë. Përveç ti në pranga u vendos dhe shtetasi me iniciale AP 39 vjeç për veprën penale mos kallëzimi krimit. Pas arrestimeve të djeshme për koncesionin e sterilizimit, ku në pranga ra ishte zëvendës ministri i shëndetësisë Klodia Riepaj dhe biznesmeni Ilir Rapaj, ka reaguar këtë të premte dhe kryeministri Edi Rama, ku nëpërmjet një postimi ka shkruar: Spaku dhe byroja kombëtare e timit nuk ra nga qielli, po erdhën në jetë si shprehje vullnetit të sigurt të palëkundshëm shtet ndërtues. Nuk ishin fjalë të bukura si ato të 100 viteve të shkuara me radhë kur unë dhe Partia Socialiste ju zotuam popullin shqiptar se do të ndërtojmë një drejtësi të re, të pavarur europiane, që do të jap fund kancerit të pandëshkueshmërisë. Kjo drejtësi sot ka lindur e por rritet për ditë sepse Partia Socialiste e Shqipërisë mbajti zotimin e saj më solemn e më të vështirë për të realizuar, përballë 100 viteve përqeshje me drejtësi në historinë e shtetit shqiptar, kur nuk u prek kur dot nga drejtësia asnjë individ i pushtetshëm. Apo i lidhur me pushtetin, ku drejtësia ishte një shëmtire fort me të doptit dhe dobët me të fortit. Ndërkaq kryeministri shton se kjo qeveri dhe askush tjetër e hapi me gjoks rrugën e drejtësisë së re. Disa flasin sot sikur Spaku është dallga e Zotit dhe qeveria porta e djallit. Po ata harrojnë se dallgën e drejtësisë kanë ngritur në krye të herës guximi, vullneti dhe ambicia për Shqipërinë e pikërisht kësaj qeverie, e cila ndryshon si dita me natën me ato të mëparshme të 100 viteve pengmarrje të drejtësisë. Kjo qeveri dhe askush tjetër e hapi me gjoks rrugën e drejtësisë së re dhe kur nuk do ta pengoj drejtësinë në rrugën e saj, kudo ajo të hyjë, brenda qeverisë, rrotull saj, mbrapa saj apo në ombrellën e saj. Rritja e pagave në sektorin publik, por edhe në sektorin privat, për shkak të mungesës së fushës punëtore dhe fushatës që ndërmori qeveria për të nxitur bizneset, duket se sërish nuk e ka zbërë deficitin në skemën e pensioneve. Të dhënat fiskale të Ministrisë së Financave për gjysmën e parë të vitit, kur është bërë efektive rritja e pagave, që ka solli shtesë në kontributet e derdhura nga punonjësit, tregojnë se sërish ka ndeg midis të ardhurave dhe shpenzimeve nga KZ. Kështu në periudhën janar-qershor të këtij viti, të ardhurat vetëm nga kontributet e detyrueshme për sigurimet shoqërore dhe shëndetësore janë 68.7 miliard lekë, ndërsa shpenzimet për sigurinë shoqërore rezultojnë në afro 79.2 miliard lekë. Nëse do të krahasojmë vetëm këto dy zëra, deficiti në skemë rezulton afro 10.5 miliard lekë. Shpenzimet e sigurimeve lidhen me pensionet e pleqërisë familjare të invalidëve, lejeve të lindjeve, pagesat e përkohshme për paaftësinë pune të tjerë, megjithatë të ardhurat nga KZ. Nëse do ta krahasojmë me të njëjtën periudhë të vitit më parshëm, kanë ardhur në rritje të vazhdueshme si pasojë rritjes së pagës minimale dhe maksimale ndër vite. Krahasim mes 6 muajorit të vitit kaluar, rritja e ardhurave regjistrohet në 10 miliard lekë. Efektet e rritjes së pagave në shkallë vendi gjatë këtij viti do të shihen dhe në vijim dhe fundi i 2023-shit do të bëj bilancin përfundimtar sa i takon performancës së skemës së pensioneve.
Minoriteti serb do të fitoj autonomi dhe kjo do të jetë pjesë e kompromiseve të dhimbshme që do të duhet të bëj leadershipi Kosovës, por dhimbja do të jetë nga të dyja palët. Kështu deklaroi diplomati britanik në ish Jugosllavi, Irland dhe Itali, Sir Ivo Roberts. Sipas tij nuk ka dyshime se pakica serbe do të ketë autonomi, por jo me të drejtë për të shkëputur. Pakica serbe nga anë e saj duhet pranoj se autonomia i referohet kulturës, ekonomisë dhe vetë qeverisjes lokale dhe jo të drejtës për të shkëputur. Kjo është një pilule hidhur që pala serbe duhet ta gëlltisë në këmbim. Kjo do të jetë një marrëveshje vështirë për të finalizuar, por të gjithë duhet mendojnë për përfitimet afatgjata, jo për dhimbjen afatshkurtër, tha Roberts në një intervistë për mediumin serb Demostat. Sipas tij edhe formimi i asociacionit komunave me shumicë serbe nuk është qëllim në vetvete. E rëndësishme, tha ai, është që momenti drejt një marrëveshje përfundimtare të ruhet dhe për këtë arsye ne duhet të vazhdojmë të diskutojmë formën e asaj marrëveshje. Jasemin Mujanovic, analist politik, konsulent i shumë medjave të huaja, ka shkruar se Shtetet e Bashkuara të Amerikës po e shohin Serbinë si stabilizator të sigurisë rajonale në kurriz të Kosovës dhe Bosnjë-Hercegovinës, dy shtete më pro-perëndimore në Ballkanin Perëndimor. Ai ka shkruar se administrata e presidentit amerikan Joe Biden, veçanërisht pas agresionit rus në Ukrainës, vazhdimisht ka shprehur bindjen se presidenti serb Aleksandar Vučić lua një rol qëndror për sigurinë e Ballkanit Perëndimor. Kjo do të thotë se në vend që SBA-ja të përballen me aleatin kryesor rus në rajon, ata kanë kërkuar të zbusin dhe të qetësojnë regjimin e Vučić, madje edhe në kurriz të qeverive të palëkundura pro-perëndimore në Prishtinë dhe Sarajevë, ka shkruar ai. Gjithashtu ai ka përmendur edhe ftojën e marrëdhënieve mes administratës amerikane dhe ekzekutivit kosovar për shkak të tensioneve në pjesën veriore të Kosovës, të banuar me shumicë serbe ku militantë nacionalistë serb të lidhur ngushtë me shërbimet serbe të sigurisë sulmuan ushtarët të paqëruajtës të NATO-s. Ujanovic ka shkruar ndër të tjera se teksa zyrtarë të lartë amerikanë kanë kritikuar publikisht dhe në mënyrë të përsëritur kryeministrin e Kosovës Albin Kurti. Në rastin e vulin ata kanë tentuar të ngrenë mure konceptuale midis sanksioneve të tyre kundër kryespionit serb dhe angazhimeve diplomatike ndaj Vučić. Thirrje për gjenocid me mbështetjen e heshtur të autoriteteve. Aktivistët u bën thirrje autoriteteve të reagojnë ndaj grafiteve kur ushtria të kthehet në Kosovë. Ky grafit që u shfaq në mbarë Serbin gjatë muajve të fundit është një manifestim i rritjes së gjuhës së urrejtjes. Kushtu u deklarua në një konferencë për shtyp e organizuar nga një grup aktivistësh për të drejtat e njeriut në Serbi. Milena Berić theksoj se shkrimet e përmendura nuk paraqesin vetëm mbi shkrimet palishme, por dhe gjuhë të urrejtjes që në fund të fundit është thirrje për gjenocid. Një grup aktivistësh në Serbi bën atë që duhet të bënte shteti serb. Organizuan pastrimin e grafiteve të ndryshme, kryesisht në Beograd. Pavarësisht iniciativës, aktivistët gjatë punës së tyre janë penguar nga forcet e policisë dhe u kallëzuan për kundravajtje. Sofia Todorović nga Nisma e të rinjve për të drejtat e njeriut u shpreh: "Ndryshe nga ata që shkruajnë parulla, ne nuk fshihemi. Me sa duket në kohën e Vučić, patriotizmi është reduktuar në lyerjen e mureve." Vladimir Arsenejević, shkrimtar, theksoj se reagimi autoriteteve në këtë rast tregon gjithë absurditetin e një sistemi. Për shkak se donim të hiqnim grafitet ilegale, morëm kallëzime kundravajtëse, me pretekstin se po dëmtonim pamjen e objektit. Muret në Beograd nuk janë platformë për tërbim dhe as për mesazhe politike të askujt. Pretendimi se grafiti citon një varg të një këngë popullore është një vezë klasike frikacake, deklaroi shkrimtari serb. Parlamenti suedez ka miratuar transferimin e pothuajse 300 milion dollarëve ndihmë ushtarake për Ukrainën, duke përfshirë municione, pjesë këmbimi dhe automjete. Njoftoi parlamentin në faqen e tij zyrtare të internetit këtë ditë. Kësaj ndihmës përbëhet nga mbi 100 milion dollar pjesë këmbimi dhe furnizime emergjente, dhe municione komponent municionesh, pajisje për synimin dhe mjete transporti me vlerë pothuajse 200 milion dollar. Organi legislativ i suedez ka votuar gjithashtu në favor të shitjes në një sasie të kufizuar të raketave air-air B-99 në SBA, si pjesë e programit të Washingtonit për t'i dhuruar Ukrainës modelin më të vjetër të raketës. Ndihma e Suedisë për Ukrainën u paralajmërua 2 ditë më parë nga ministri i mbrojtjes të vendit skandinav. Johnson specifikoi se ndihma do të përfshinte pajisje për synim. Megjithatë, në deklaratën e tij në parlament nuk përmendi specifikisht artileri apo automjete luftarake.
Kjo është paketa e 13 ndihmës mbrojtjes së Suedisë, që nga fillimi i pushtimit të plotë të Rusisë më 24 shkurtë të vitit kaluar, Stokholmi ka ofruar Kevin mbi 1.6 miliard dollar ndihmë ushtarake deri më tani, pa përfshirë paketën e fundit. Ish zyrtari NATO-s dhe analisti për paqe, siguri dhe mbrojtje, Maurizio Guerri, në një analizë ka deklaruar se shumë afër shtëpisë, Bashkimi Evropian po dështon të sjellë pajtim mes Kosovës dhe Serbisë. Sipas tij, brenda BE-s ka shtete që refuzojnë ta njohin pavarësinë e Kosovës, e deri tek ato që besojnë se Serbia thjesht duhet të pranojë pavarësinë e saj me pak lëshime nga ana e Prishtinës. Kjo më e theksuar në pozicionin gjerman. Shtetet antare lihen të lira që të shprehin qëndrimet e tyre në publik, duke dërguar mesazhe të përzierat te Prishtina dhe Beogradi, përsa i përket pozicionit të përgjithshëm të BE-s, deklaroi Maurizio Guerri, i cili gjithashtu theksoi se ndërmjetësimi jo efektiv i BE-s forcon sundimin autokratik të presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić. Ishte zyrtari i NATO-s tha se me ardhjen e presidentit Joe Biden në pushtet, përgjegjësia për ndërmjetësimin ju dorëzua Bashkimit Evropian dhe marrëveshja potenciale që ishte planifikuar ta nënshkruanin Thaçi dhe Vučić mbeti pa frymë dhe vdiq. Sipas tij, Brukseli dështoi të merrte atë që i duhej, pra që Kosova dhe Serbia të njohin integritetin territorial të njëra tjetrës. Sipas tij, një burim paqëndrueshmërie vazhdon të fshihet në oborrin e pasëm të BE-s, gjë që tregon se politika e jashtme e Unionit Evropian nuk po funksionon dhe duhet të ndryshojë. Policia e Kosovës gjatë bastisjes në Ministrinë e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë ka arrestuar dy zyrtarë të këtij dikasteri. Dy zyrtarët arrestuar në Mint janë punojës të kësaj ministrie që janë përmendur në përgjime të publikuara nga Mediumi Nacionale në ndyshimin që janë përfshirë në keqpërdorimin e rezervave shtetërore. Të arrestuarit janë drejtori i divizionit për rezerva shtetërore të mallrave, Hafiz Gara, dhe drejtori i departamentit për integrimin evropian dhe koordinim të politikave, Irfan Lipovica. Policia gjatë aksionit ka konfiskuar dhe dokumentet e kompjuterat në zyrën e Ministrisë së Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë.